Çdo të më këndu një që banë të vetë. Djetarët kanë thonë se ka disa mëkatet të cilët janë të lidhur robi me Allah. Edhe ka mëkatet të cilët janë të lidhur robi me robi. E kjo është kanë thonë me e fështira. Pra ta e kanë këtë shkuptu disa të ne. Dërdukun një piesë asaj në është e kapshme, po tjetër nuk është e kapshme. Thënë me gjunahat Allahut hajde, me gjunahat e njerëzve mës hajde. Pse se Allah e ka mëshirën me madhe të afalë, kurse njerëzës të afalit. Në atë kuptimin, se njeri kanë pasë për qëllim, se njeri i cili i banë gjibet filoni, që të regum hadithin që është muflis i falimentum, a i cili i ka folë për nderin e ti, ja ka përkom nderin e ti, ka folë për atë, e ka hidhru, e ka, ndoshta o bosë sebeb fjala e ti, gjibeti ti që e ka bo për filonin, është për qa me familin e vështë, është nda me grujën e vetë. Ka ndodhë problemet mdoja, shkaki i gjibeti që e ka bo filoni, ose i dhume një shok shumë të afërt. A e thotë, në kur s'ja fali këta? Në kur s'ja fali këta? E kur e shpagun ditën e gjikimi që ti merë se vahët? Pra ta që kanë thonën, djetarët kanë thonë kështu, njëri du të pëndohën të Allah a zëgjët sinqerisht, edhe mësta përsërit e më atë vej për e cilë është gjibeti. Pastaj, e dyta, nëse ka bërë për filonin gjibet, në të shkon dhe të i lip halalëk. Nëse e din se filonit që shkon dhe i lip halalëk dhe të bën halal, kjo është mirë e shpalue, je pëndu të ka Allah azogjel, edhe pjesa e tjetëri i ki të regu filonit dhe të thot që më spet bo gjibet edhe ta ka falë. Por mirë, nëse e din që nëse a thuat fjalë bohët ma e madhe, nuk ndrejt që punë, as ta bajnë halal, po bohët edhe ma e madhe, saj nuk e din shemëll që ti e kon iniciatori, apo ka vdek personi, sot nuk është gjallë, ki bo gjibet, sen do të pëndosh, do të, po filonit nuk është gjallë. Para mendoj, kështë qëfar kikësi, ki bo për filonin gjibet e rifi, s'ka pas lidhe, ki përqa, kështë do t'i qkosh të lipish halalëk e shefer e njeri ka vdek. A këpëton? E këtë qka, kanë thonë djetartë, e vetëmja gjo është, t'jep sadaka sa ma shumë, t'fol mirë, sa ka fol kesh pra, t'a lavdronë gjdo me gjlisat personin. Nëse ka fol kesh, t'fol e mirë. Edhe, thote se njeri ka qeni mirë, ja kanë vesh ati fjalt, i kanë qitë biftan, e kanë përguju, kanë bërë dhe me thonën, ndajti pa drejtësi nuk është vërtet dhe me thonë fjallë ati. Edhe ne të bënd dua, për atë personit bënd dua që Allah t'ja falë gjënat, ndoshta kur t'a shohë ditën e gjykimit ai personi, se t'je ki përmejda ta për të mirë, edhe ki bo dua ati që ndoshta dua jote është bo sebe për t'ja shli disa gjënaha dhe për t'a fut në gjenet, dhe t'o zotë pasi që paska bo ki dua për muhe, falja këti gjënahat. Për çka? Fillimisht është njeriu të ketë shumë kujdes, të mbrohet shumë prej gibetit, mbrohet shumë se sot përçarja e muslimanëve, përçarja e xhamateve, është këtë përçimi i fjalëve mes tjetrit edhe tjetrit. Wallahi ndoshta i shef disa hoxhallar, me i pa ata, ndoshta nuk kanë kuni çfarë kundërshtime. Por fjalët e njerëzve, edhe ata të cilët janë smund në zemrat e tyre, që cilët nuk e mund ta bajnë një fjalë plas ai hardiski, e ki baj shemë në ka me gigabajta të shumë të avton, një fjallë nuk ze ven hiqe, një fjallë e ekspodon, së një manë hardiski, ja plasë, me një fjallë e blokon, me megabajte, kegabajte, me tonelata e gjë, avton. Qëka do të thotë njëri ju të pastronë në zemë, në fillimisht për në dhikërt, edhe të lutë Allah në zonjë. Ajo e vetëmi e cilë e premeson gjendjen, është duaj. Wallahi, duaj e është punë shumë e madhe, se njeri unë nuk thejmi se kullu beni adem khata wa kherër khata inë të wabun, zdo biri ademit është gabimtar, mëj miri për tyre është aji cili pendohet. Ne këtë gabojmë, a më mundu me lutë Allah në zëgjel, zërë që të gabojsh me kërku falje, edhe me lutë Allah, në që Allah me të përfërcu dhe me të largun nga kjo, nga ki ves i keq, e lusim Allah në zëvëgjën që të në shpëton neve dhe të gjithë muslimanët, që të në bashkon zemrat, në bashkon gjuhat ton, që të flasmi vetëm, që e knash Allah në zëvëgjën. Allah i vetë. Që edhe mirë me folë është gjivet? Në shemë, me thonë, o gja bëjti, kështu ka folë, sot ka folë mirë, në gjëratë, në gjëratë, piste ka bëni të mirë, a konsiderot edhe e kjo? Ja, nuk konsiderot gjivet. Në aspekt pozitiv, dhe më thonë lejohet me lavdru njerëjum. Por ajo qka dhe thot nuk është e lejume me ngrit njeri unë te përsa e ka meritën e vetë, edhe kjo është zullum, duk është menon që zullum vesh me bo gjibet, pa dhe me ngrit njeri në qashtë larkë, ata për nga mberi a.s. ka thonë, la te truduni, keme etra ditit Nesara, Isa bnu Mërjem, o lakin kulu
Abdullah wa Rasuli, më së ngrit një muaq lart, si kur se e ka ngritër Isaun birin e Mërjemës, por thuani se unë jam robi Allah dhe i dërguari Allah. Më thonë vendin. Ajo qka është për x person, kush do koft, nëse ka, dhe më thonë, cilësit mira, është mirë me cek për cilësit e ti që i ka, që ajtë bëhet shembl, që edhe ne të bëhemi, si kur personi, në është shembl korekt, e ka amanetin, vallahi, në ven, është shumë pujar, mashallah, e kena po vazhdimisht, është i cili ju ndihmon njerëzve, ju ndihmon vobektve, ju ndihmon fukarave, mashallah, vazhdimisht e shumë i duke shku në umre, duke bo umre, duke bo haq, e shumë i mashallah i dimër verë, është ftohtë i madh, është nxehtë i madh, ai agjeron, e shumë i ngrije madhe, minus apo plus, namazin e sabajt e ki vazhdimisht në xhami. E kur ta cilit me gjelozue për ibadet, për punë mira, për lexim të Kuranit, për ato ka thonë pejgamberi, nuk ka gjelozi ndaj personave. Ai i cili e lexon Kur'anin natë ditë, edhe ai i cili jep sadaka natë ditë. Ban me thonë edhe unë të bëna sikur ai t'jap sadaka, edhe unë të lexoj Kur'an sikur filani që lexon natë edhe ditë. Ama normal nuk ban domethënë me tepru, edhe njëjtën kohë nuk ban njeriu me lavdru para syve. Pse? Sepse lavdrata para syve ndoshta i hin vetë pëlqimi. A di këtë njëmri, thë, sikur ti s'ka, i thëtë, sikur unë s'ka, shkëllë misë në të friteroj. A tonë, qilimi ku ashtë. Jo, ka thonë, përja mësëm, nëse dukush e falendron, nëse dukush e lavdron shumë dhe kanë parasyre, atër mësë mirë t'je ka ta marë një grush dhe dhe t'ja gjunë ftyrës. Më thonë, nuk lejohet. Për ata, më thonë, kur t'lavdrot, lavdrot personi, që sa interesant islami, qëfar mirësit më dhoja. Për me lavdru, nuk ban me lavdru para ketëve. Po edhe për me këshillu, për me lavdru, ban me lavdru para këtë, ai mështë se prezent. Për ta këshillu, nuk ban me këshillu para këtë, me këshillu atë veç, kurse di kërkush. Se ti nëse i thu para këtë, ti e kështu, atër e ki nëndshmue, këtë në këshillë, ti e ki nëndshmue. Kur ve me lavdru, zban me lavdru para këtë, kur është person. A kurso personi prezent, ban me lavdru. A kur është me këshillu, nuk ban me këshillu para këtë, dhëtë me këshillu e veç, kur nuk e shek kërkush. Nëse të përnime, a do në të mirën, atina që do në përmesohet. Allah unë abëftë për i tyre.